Biznesmeni shqiptar Idris Sulejmani kërkon mbështetjen e qytetarëve të Maqedonisë në garën për deputet në parlamentin kroat. Ai u bëri thirrje qytetarëve me qëndrim të përkohshëm në Kroaci që të shfrytëzojnë të drejtën e votës në ambasadën kroate më datë 7 dhe 8 nëntor. Sulejmani premton angazhim për realizimin e kërkesave të pakicave në Kroaci për çështjen e punësimit, arsimit, kulturës dhe sportit. Ai ka gjasa të mëdha përfitore andaj kërkon unifikim të votave të shqiptarëve. Dhe në këtë formë, ta shkruajnë histori me deputetin e parë shqiptar në parlamentin kroat. Në zgjedhjet për deputet për në parlamentin e Kroacisë që do të mbahen më 7 dhe 8 nëntor, për të përfaqësuar interesat e shqiptarëve që jetojnë dhe veprojnë atje, kandidon edhe një shqiptar, Idris Sulejmani, me origjinë nga komuna e Bogovinës. Ai është një kandidat shumë serios dhe ka gjasa të mëdha përfitore, ndërsa ajo që kërkohet aktualisht është që të gjithë shqiptarët të unifikojnë votën dhe t'ia dedikojnë numrit 11 që përfaqëson Idris Sulejmanin, veprimtar i njohur i çështjes shqiptare që nga viti 81. Kandidatura e tij vjen në emër të Unionit të Shqiptarëve, të Këshillave të Pakicave dhe Bashkësive Shqiptare. Ai edhe para 4 viteve ka qenë kandidat për deputet, por me qëllim që të mos përçahet vota e shqiptarëve, ai tërhiqet nga kjo garë duke bërë thirrje që të votohet kundër kandidatja e tij. Ai tani pret një unitet të asaj natyre dhe shpreson në fitore. Në këto zgjedhje, Idris Sulejmani është i favorizuar edhe nga një mik i madh i shqiptarëve, ish presidenti kroat Stipe Mesić. Gjasat kësaj radhe janë shumë të mëdha që shqiptarët të shkruajnë historinë me Idris Sulejmanin si deputet i parë në parlamentin kroat. Për këtë arsye, ai ka themeluar shtap edhe në Maqedoni. Kjo për shkak se shumë bashkat detar tan që jetojnë dhe veprojnë në Republikën e Kroacisë, në kohën që do të mbahen zgjedhjet, do të jenë në vend lindje. Për këtë arsye, është e nevojshme që vetëm të shkojnë në shtap dhe të regjistrohen, ndërsa në ditën e zgjedhjeve për ta do të mundësohet transporti i organizuar dhe votën e tyre do të mund ta japin nëpërmjet të ambasadës kroate në Shkup. Thank you.
Të gjithë shqiptarët që kanë shtetësi kroate mund të drejtohen tek shtabi i Zotrit Sulejmanit me qëllim që të njoftohen detajisht me të gjitha procedurat, ndërsa më datë 7 dhe 8 nëntor të japin votën e tyre dhe të dërgojnë Sulejmanin në parlamentin kroat për të përfaqësuar të drejtat e diasporës shqiptare.